Alfred Balla nuk do të drejtojë më qeverinë e prokurorëve. Nga sot ai u përjashtua nga sistemi i drejtësisë për 15 vjet, pasi kolegji i posaçëm i apelimit vendosi shkarkimin e tij. Verdikti i dhënë nga kryesuesi Aina Rama, Albana Shtylla relatore dhe Natasha Mulaj, Rezarta Shuec e Sokol Çomos i antar, bazohet në ankimimin e bërë nga komisioneri publik Florian Ballhysa, që kërkoi po të njëjtën gjë. Përfundimisht, trupi gjykues me shumicë të votash vendosi ndërprerjen e procesit të rivlerësimit për subjektin e rivlerësimit Alfred Balla. Subjekti i rivlerësimit Alfred Balla nuk mund të emërohet si gjyqtar ose prokuror çdo niveli, antar i Këshillit Lartë Gjyqësor ose i Këshillit Lartë Prokurorisë, inspektori i lartë i drejtësisë ose prokurori i përgjithshëm për një periudhë 15 vjeçare. Kronologjia e Alfred Ballës në veting zëfill jo për pozicionin e tij si kryetar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, por si ndihmës ligjor në gjykatën e lartë. Ndonse Balla nuk është magjistrat, ai do duhej të nënshtrohej filtrave të vetingut, pasi ligji e parashikon diçka të tillë. Mirë po, shkalla e parë e rivlerësimit, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, vendosi që ish drejtuesin e lartë as të mos e rrëzoi nga sistemi e as të mos e konfirmoi atë, duke ndërprerë kështu gjithë procesin ndaj tij. Vendimarrjen KPK e argumentoi me faktin se Alfred Balla u shkarkua nga posti i këshilltarit ligjor, çka e bëri atë në një mënyrë imun nga filtri i vetingut. Ndërprerja e marrëdhënieve të punës në 2017-ën, thot KPK, nënkupton se ai e humbi statusin e subjektit të rivlerësimit, jo për shkak të një dorëheqjeje të tij, por sepse u pushua prej punës. Kjo, sipas komisionit, do të thotë se ai nuk ju shmang vetingut. Ai nuk ka qëndruar në detyrë, jo për fajt të tij, por si pasojë e nxjerrjes së një akti për ndërprerjen e marrëdhënies së tij të punës. Alfred Balla u zgjodh antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë në shkurt të 2018-s nga Kuvendi i Shqipërisë si përfaqësues i shoqërisë civile. Ndërsa më 28 mars të 2022-shit, ai u zgjodh kryetar i këtij këshilli me një mandat 2 vjeçar. Ndërkohë, i kontaktuar nga Vision Plus, i shkreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Alfred Balla pranoi se vendimin do të ankimojë në gjykatën për të drejtat e njeriut në Strasburg.